Sfida, a lexoj? Po, po. Telefono bashkëshorten edhe thuj që ke vendos ta lësh aktrimin përfundimisht. Ku më beson më ja mu? As beson, a? Bashkëshorte moj. E lash punën e re. Po e lash moj. Ej, vendos të lutna telefonit te Bane sa ma mikrofoni. dramatike e di qysh ban ti. Edhe një telefon shumë. Sh, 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 sh. Loudspeaker edhe te mikrofoni. Hiq ma na ile, hiq mu këtë më thotë. Sha me bo mërna? Do më thonë, mi thonë e lash aktrimin. Po, S'du më marrë ma me aktrim hiq, përfundimisht. Edhe bëni ma dramatike ve në fund tregoj që është prank, se gjyna me lo me marak. Po Te mikrofoni Te të lutem. mikrofoni. Zhang, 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 zhang. Nalë të kitës Maica. Qa? Kështu? Po, të qafa. Dun, dun, dun. Pra më, nuk lajmërohet. Ski. Ashtu punu. Alo, Zemër shavo ban? alo, që është shumë thava. Apoa, e, po du më ta jap një lajm interesant. Ka, E lash aktrimin me sot. e? Se, që shtë po më thonë, më thonë, s'pe di për të lefar aktori u bo, pa lidhe të gjysh edhe unë edhe ata, pero atë në ma të mirë, pa heki dorë për aktrimit. Shë, fmita? Jo, jo, fmit, une, vetë, une, pa heki dorë për aktrimit. Shë, se s'po të kuptoj, shë ka bo. Shka ka pas me ndodhë, teatrin dëshmi bu banesa, dëshmi shu për banesa, Je ka. edhe dy dugojt mi afrun, mi marrun e një përfundim i qelë, që baftore, Hajt, bë ma shpejt, hajt, fol ma shpejt, se e kom shpejt një pesh, hobu. shpirtin pe, për me zemër që shpirtin pe të jemi pas, a di gruja kuj ajo, qo kryt, qo kryt, mua e ty të ne, që këto qo kryt. Me nova milion aktri... Gom, atë kujtohet ku ta këshyshim në Air Big Brother, ato kutijat magjike që në mistike, me avull, bu, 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 bu. Po, po, po. Merë vakti edhe mu mi qelë. Po, merë vakti edhe mu mi qelë qatë kuti. E qela, e mdull aty, leni aktrimin. Ma kom je bëj që atë shka i kam fol ma hiqa. Jam të në emision në ora tira live, do më thonë janë të dëgju krejt. Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. No, no, no.